Hajde tani, mblidhi. Pra ti refuzon vllajën e madh. Ti refuzon vllajën e madh. Ma Ti refuzon vllajën e madh. Çau Ardi, çau mor vlla, çau se o vlla. Çau mor vlla. Çau mor vlla. Çau mor vlla. Unë të kap me këtë gjitha. Ulu. Çimi që vërtet o Greta. Do zgjosh Briken. O Flerem, sa do gjesh shtëpi, se s'ke shtëpi, a kupton? Barbon. Një vetë barbon ti edhe. Brr, barbon. Barbon, barbon. O barbon. Je. O barbon. Je, se do të nxjerrë gruaja nga shtëpia. Ja. Për ato që ke. Ej, po të paktën mu, ej, unë paktën grus ja kam ble unazën tamam, kurse ky joti ta ka ble me gisht mesit me than hik mos ma u afro afër. Ej, po të paktën me gisht mesit me më than në marrëdhënie, o zot. Po ty me gisht. O zot, po po mu, e ka pas te unë. Pse pas ke? Pse ça ke më? Ça ke? Ça ke të fejumin ti? Do me pa unazën. Po. Do me pa. Ma nxjerr. Nxjerrë pra. Nxjerrë ma nxjerrë, ej. Po si je nga ato femna gangstere ti si që ke kunatën mi. Kunata shkon kundra vllait madh, ti nuk je gangster, si ti ke frikë. Ti ke frikë me dal nga kjo lojë. Për momentin. Nxjerrë pra gishtin ta shohim. Nxjerrë pra. Nxjerrë me nxjerrë. Ja, ja, bëje tamam, bëje, he. Nuk ke, nuk ke mundësi, se ke frikë me dal nga loja. Se ti jo, ushqehesh nga kjo lojë. Ti ushqehesh në tru falso. Bëje, bëje gishtin. Bëje, bëje, faleminderit që ma përmend fëmijën. Fëmija im është shumë i shëndetshëm, ah. faleminderit. Fëmija im është shumë i shëndetshëm, shumë faleminderit që më përmend fëmijën.